pas sa të filloj me një prezantim që është frut i punës intensive të bërë gjatë muajit fundit. Dëshiroj të them dy fjalë lidhur me momentin ku jemi për ditët e fushatës kundër dhunës ndaj grave. Dhe pa dashur të marr kohë me fjalët e përgjithshme të rastit, dua të theksoj se edhe në këtë aspekt përsëri plaga e madhe e krijuar në organizmet shoqërisë nga një sistem drejtësie i kalbur dhe i korruptuar prek drejt për drejt integritetin fizik dhe dinjitetin e grave. Janë rënqese dhe jo të pakta rastet kur dhunë e grave ka kaluar për mes sallës gjyqit dhe dhunusit janë shpallur të pafajshëm. Ashtu si kundër janë rënqese edhe rastet e përsëritjes së dhunës nga të njëjtët persona të cilët kanë dalë pafajshëm përpara gjyqit dhe janë rikthyer në sallën e gjyqit si dhunues përsëritës. Natyrisht që ky është një aspekt që si të rastet e tjera që prekin të drejtën në këtë vend do të adresohet me siguri me shumë më tepër drejtësi dhe efikasitet nga sistemi i ri drejtësisë. Dhe ndërkohë një grup kolegesh deputete së bashku me ministrin e drejtësisë janë angazhuar në një proces pune për të rishikuar legislacionin dhe për të ndërmarrë një hap domethënës në adresimin e dhunës ndaj grave, jo vetëm në aspektin e masave, por edhe në aspektin e mbështetjes ndaj tyre. Dhe ndërkohë ministra e drejtësisë së bashku me ekipin e saj janë duke përgatitur edhe projektin e një amnistie të fundvitit që do të adresojë në radhë të parë nevojën për të lehtësuar gratë e dënuara si dhe më të moshuarit bashkë me to. Tani le të themi në arsyen që na ka mbledhur këtu duke i dhënë kohë vetes për të bërë një retrospektiv shumë të shkurtër mbi periudhën në cilën ndodhemi dhe duke e nisur nga një moment kyç në historinë tonë përbashkët, momenti i mosmarrjes së një vendimi apo i refuzimit të çeljes negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian të Shqipërisë dhe të Maqedonisë së Veriut. Për të gjithë është e qartë që ky ka qenë një vit i vështirë, posaçërisht i vështirë, dhe më ha mendja që nuk e teproj nëse them që në të 6 vitet e mandatit tonë qeverisës, ky ka qenë më i vështirë. Një vit i karakterizuar nga një përpjekje e vazhdueshme
për të krijuar një situatë krize të thellë me mjete artificiale të politikës dhe për të shtrënguar të gjithë bashkësinë tonë brenda një rrethi vicioz përplasje që ka karakterizuar të gjithë gjysmën e parë të vitit. Nuk ka asnjë dyshim për sa më takon dhe besoj që këtë e ndajmë me shumicën e njerëzve të vendi, që në themel të asaj përpjekje ka qenë frika. Frika nga drejtësia. Frika nga drejtësia e lidhur me mundësinë reale të çeljes së negociatave, pas të cilave dihet botërisht se vjen një proces ballafaqimi serioz mes vendit kandidat dhe Bashkimit Evropian për efektivitetin e sistemit drejtësisë. Dhe pa asnjë dyshim, kur është fjala për Shqipërinë, kjo do të thotë as më shumë as më pak, po dhënia e provave konkrete mbi faktin se gjithë reforma drejtësi, gjithë bagazhi ligjor i krijuar në këto vite të fundit korespondon me kapacitetin e sistemit drejtësisë për të hetuar, për të gjykuar dhe për të dënuar pavarësisht statusit social apo pavarësisht influencës apo forcës së individit caktuar. Që do thot, adresim i korupcionit dhe i në nivellet më të lartë. Dhe pa dyshim që kjo ka qënë në themel të gjithasaj përpjekje që kulmoj me një situatë absurde, surreale në procesin zgjedhor. Ndërkohë, nga ana jonë i bëm të gjitha përpjekjet me angazhimin më të madh dhe me një mundim të posaçëm për të komunikuar dhe për të balancuar të gjithë efektin e baltës së hedhur ndërkombëtarisht mbi vendin tonë, duke filluar nga një vend që është kyç në procesin e negociatave dhe në vendimmarrjen në Këshillin Evropian, që është Gjermania, ku për hir të vërtetës marrëdhëniet ndërpartiake dhe mundësia e komunikimit të drejtpërdrejt përmes marrëdhënieve ndërpartiake na kishin krijuar një barierë domethënëse në raport me partit, ose më sakt, me partin kristian-demokrate, që është edhe partia kryesore e koalicionit. Besoj që fakti që Gjermania konkludoi me një po të Bundestagut është një provë që përpjekjet tona rezultuan të suksesshme dhe nga ana tjetër, duke u përqendruar tek ajo po, them se na është dhënë mundësia që në mungesë të vendimit për çeljen e negociatave të kemi një udhërrëfyes për të ecur përpara në procesin që vazhdon. Në procesin e integrimit evropian dhe në rrugën drejt çeljes së negociatave. Por ndërkohë është fare e qartë nga ana tjetër se ajo që ndodhi natyrisht nuk mund të mos e trondiste opinionin publik dhe nuk mund të mos krijonte një ndjesi
mërzie, një ndjesi dëshpërimi, edhe një ndjesi zemërimi, të ndarë një pjesë ndaj qeverisë, dhe ndaj shumicës tonë qeverisë, një pjesë ndaj faktorëve të tjerë, brenda ose jashtë. Tani, ka shumë versione për këtë, unë besoj që si dëshmitar i të gjithë procesit, mund të dëshmoj pa ngurim versionin tim që refuzimi në fund ishte rezultat i një konflikti të brendshëm. Një konflikti të brendshëm në Këshillin Evropian, që lidhet me qëndrime divergjente mes Francës dhe Gjermanisë, dhe mes Francës dhe një grupi të vogël shtetësh dhe pjesës tjetër, për mënyrën se si duhet të reformohet Bashkimi Evropian. Ka që vërtet është kjo, sa për para pak ditësh, në Paris janë thirrur 4 ambasadorë. Ambasadorët e Shqipërisë dhe Maqedonisë Veriut, dhe ambasadorët e Serbisë dhe të Malizi. Serbia dhe Malizi negociojnë, Shqipëria dhe Maqedonisë Veriut presin të qeni negociatat. Dhe janë thirrur për të qelur një dialog lidhur me qëndrimin e Francës në raport me procesin e zgjerimit dhe me mënyrën se si, si pas Francës, duhet të rikonfigurohet i gjithë procesin. Që do të thotë që pavarësisht se çfarë kemi bërë ne, pavarësisht nëse ne e meritonim ose jo, qeri negociatave, pavarësisht se çfarë bëri Maqedonia e Veriut, e cila ka 14 vjet që pret tek dera e Këshillit Evropian për të qerë negociatat, vendimmarrja ishte frut i pikërisht një nevoje të brendshme në Këshillin Evropian që ka prodhuar një divergjencë. Dhe ne e kemi humbur këtë tren të vitit 2019 në funksion të kësaj divergjencë. Megjithatë, ajo që mbetet për të theksuar është se pavarësisht vendimit, Shqipëria nuk ka asnjë rrugë tjetër. Dhe ne duhet të vazhdojmë të bëjmë të njëjtën gjë që do të bënim në rast se vendimi do të kishte qenë pozitiv. Sepse në fund të ditës e kemi shprehur qartësisht qysh në programin tonë të parë qeverisës dhe e kemi shprehur në vimësi. Për ne, procesi i integrimit nuk është një proces që e bëjmë sepse na kërkojnë tjerët. Nuk është asnjë proces që e bëjmë thjesht dhe vetëm sepse duhet arrijmë në një stacion. Por është një proces që e bëjmë sepse është në interes të vendit tonë, është një interes të gjeneratave të tjera. Pasi është një proces që na jep ne mjetet e nevojshme dhe importon nga Bashkimi Evropian dijen e nevojshme për të modernizuar shtetin. Dhe në procesin e modernizimit shtetit, apo më sakt në procesin e shtetbërjes demokratike, mjafton të i referohemi reformës në drejtësi. Reforma drejtësi, që dhe kështu ka krijuar një konflikt madh brendshëm, kur nuk do të ishte bërë në rast se ne nuk do të ishim pjesë e këtij procesi. Kur nuk do të ishte bërë në rast se Shqipëria nuk do të ishte e përkushtuar dhe angazhuar ndaj objektivit madhor për të qenë pjesë e familjes evropiane, dhe kur nuk do të ishte bërë në rast se Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara nuk do të ishin jo vetëm mbështetës, por bashk udhëtar në këtë proces, madje garant të këtij procesi. Tani, ky ka qenë një vit i vështirë që natyrisht ka ndikuar edhe në ekonominë e vendit. Një vit i vështirë që ka krijuar një nivel të ri pasigurie
në raport me të nesërmen dhe dihet botërisht që çdo ndjesi pasigurie është një ndjesi që reflekton më njëherë në situatën aktuale të ekonomisë. Megjithatë, ja vlen që ne të përsërisim bazuar mbi fakta, jo mbi opinione, se përsëri edhe këtë vit është konfirmuar një trend pozitiv i nisur 6 vite më parë dhe pa diskutim që në raport me nga jemi nisur sot kemi të dhëna në ekonomi që kokëforësisht tregojnë se s'ka të krahasuar situata sot me situatën dje. Por pa diskutim nuk ka të krahasuar situata sot me pritshmërinë dhe me nevojën e gjithkujt dhe të gjithë bashkësisë për një ekonomi që nesër duhet të jetë shumë më e fortë dhe duhet të jetë shumë më e gatshme t'ju japë të gjithë një mundësi. Shifra e rritjes ekonomike është kokëfort. Ashtu si kundër është kokëfort edhe e gjithë përbërja e të dhënave të ekonomisë që lidhet drejt për drejt me individin. Le të marrim për shembull të dhënat e të ardhurave për frym. Dhe shikojmë se si ato kanë ndryshuar. Shikoni të ardhurat për frym në vitin 2013. Shikoni të ardhurat për frym në vitin 2019. Le të marrim të shikojmë mëtutje konsumit, që është kapaciteti i fuqisë vlerëse. Shikoni konsumin mujor të vitit 2014 dhe konsumin mujor të vitit 2018. Për të vazhduar mëtutje dhe për mos ju lodhur dhe për mos lodhur askënd që në ndjek duke u marrë me shumë shifra, shikoni familjet me konsum të ulët. Këtu flitet shumë edhe me drejtë për varfrinë, për pabarazinë, për një shpërndarje pa drejtë të ardhurave, për një shtet që duhet jetë më social etj. Etj. Por pa kush ju referohet faktor. Ja familjet me konsum të ulët. Shikoni ndryshimin mes 5 vitet më parë dhe sot. Pra, konsumi nuk është rritur thjesht tek familjet me konsum mesatar apo të lartë, por edhe tek familjet me konsum të ulët. Dhe kjo është fakt. Dhe këto dhëna nuk i referohen as të dhënave të Ministrisë së Financave, që mund të ishin të kontestueshme, edhe pse janë dhëna shtetërore, dhe as të dhënave të Instatit, i referohen të dhënave të raportit të Bankës Botërore, që nuk besoj se mund të kontestohet në këtë aspekt. Për të vazhduar më tutje, ne e kemi të nevojshme që të fokusohemi Facebook pyetje. Një sër. Po. Zoti Rama, njerëzit po vdesin për bukë. Rrogat janë shumë të ulta. Mjekësia për tokë. Të lënë të vdesësh, po nuk u dhe lek. Kishim shpresë të madhe të ju, por edhe ju, si gjithë të tjerët. Kjo është një tjetër qasje që shpreh në këndvështrimin tim një frustrim që nuk është në një kategori të ngushtë, por një kategori të gjerë njerëzish, dhe që lidhet jo më me atë që ishte, por me
atë që duhet tjetër me pritshmërinë. Por ama, nga ana tjetër, duke qenë se jetojmë në një botë që në tërsi, por edhe në veçantinë mikrobotës sonë, ushqehet çdo ditë me toksina dhe helmohet çdo ditë me lajmin e keq, me gënjeshtrën, me shpifjen, me manipulimin, mbetemi në një pozicion të vështirë në raport me të vërtetën, me faktet dhe me ecurinë objektive të gjërave. Sepse sot në Shqipëri bëhen 60.000 operacione kirurgjikale. Dhe në total, duke përfshirë dhe mikrokirurgjinë, shkojmë në 95.000 në vit. Natyrisht që në 60.000 operacione mundohet që të ketë një dështim, mundohet që të ketë një skandal. Dhe një dështim këtu, një skandal atje, krijoi një atmosferë ku është vërtet e vështirë që njeriu i zakonshëm që e ndjek jetën nga ekrani i televizorit apo nga kanalet e tjera të komunikimit të racionalizoj këtë raport. Ama ajo që mund them është se opinioni lidhur me mjekësin tonë sot është një opinion që mbetet i formësuar nga shumica dërmuese që nuk ka pasur lavdi Zotit nevojë që të shkojë të marrë shërbim. Ndërkohë që opinioni i atyre që marrin shërbim dhe që i çon nevoja në spital është shumë herë më pozitiv për shkak se e prekin drejt për drejt eksperiencën e ndryshimit madh që ka ndodhur në sistemin ton shëndetësor. Pra nuk është e vërtet që në Shqipëri të lënë të vdesësh pos dhe lek kur shkon të mjeku. Është e pavërtet. Dhe nëse ka një të vërtet të pamohushme që në trupën e bluzave të bardha ka të tillë që e njollosin bluzën e bardhë duke pasur sjellje korruptive në raport me njerëz nevojë, e vërteta tjetër është se këta janë pakic. E them këtë me bindje pasi e ndjek çdo ditë dhe falje dhe përkushtimi të jashtëzakonshëm të ministres Ogertës, falje dhe njohjes së drejt për drejt të gjitha problematikave që ajo ka, dhe falje dhe ndjekjes në kohë reale të gjitha të dhënave të performancës, është e qartë. Natyrisht që përsëri jemi në një udhkryq. Raportin me të shkuarën, raportin me spitalet ku njerëzit vareshin në përkangjilla dhe ulërinin me receta ndorë, se s'kishte as aspirina, ku njerëzit vinin me batanije dhe me çarçaf, se s'kishte batanije dhe çarçaf. Nuk mjafton më, është normale. Dhe është po ashtu normale që sa më mirë bëhet, aq më shumë rriten pritshmërit, dhe aq më shumë shtohen edhe ankesat, pasi nevoja për më mirë akoma bëhet shumë më e madhe dhe duke parë përmirësimin, njeriu e kupton që u bë ka dhe kjo. Atëherë pse s'bëhet dhe kjo e kështu me radhë. Por për të mos u zgjatur më tutje në këtë aspekt, po marr aspektin e punësimit. Ne jemi të gjithë dëshmitarë, duhet ta themi hapur. Ktu janë ministrat, këtu janë deputetët e Partisë Socialiste, cilët kanë një kontakt të përditshëm dhe drejt për drejt me njerëzit. Në njerëzit që kërkojnë punë, përqindja atyre që refuzojnë punën në sektorin privat, është mbi 90%. Në të gjitha kërkesat që unë marë nga njerëzit përmes komunikimit në WhatsApp dhe që i delegoj pastaj
tek ministrat, apo kryesisht tek zotëministrja e punës, për t'ju ofruar atyre një mundësi punësimi në sektorin privat, shumica dërmuese e refuzojnë punën në sektorin privat. Shumica dërmuese duan punë shteti me çdo kusht. Natyrisht që nuk janë të gjithë, sepse shifra kokëfort e punësimit është përpara jush. Janë numri të punësuarve në vitin 2013, janë numri të punësuarve sot. Dhe nuk flasim për statistika, flasim për të punësuar që figurojnë në librin e llogarive të shtetit. Flasim për njerëz të siguruar. Flasim për njerëz që paguajnë taksa. Pa llogaritur këtu pjesën tjetër të njerëzve që punojnë të pasiguruar. Natyrisht që ne kemi një problem real me pagat. Ndërkohë që në sektori publik ne i kemi rritur pagat. Dhe nëse në vitin 2013 ne e filluam si vendi që kishte pagat më të ulta në sektorin publik në tre nivelet. Pagën më të ulët në nivelin e pagës sure në rajon. Pagën më të ulët në nivelin e pagës mesatare në rajon. Pagën më të ulët në nivelin e pagës së lartë në rajon. Sot ne jemi në mesatare në rajonit. Natyrisht që kush bën krahasimin me Gjermaninë dhe thot po ikin në Gjermani, është në drejtën e tij. Po kush kërkon që pagat në Shqipëri apo në këtë rajon të bëhen si në Gjermani, duhet të pyesni veten, po mirë, Gjermania pse nuk i rrit edhe më shumë pagat? Pse nuk i rrit edhe më shumë pagat? Se pagat nuk rriten as nga dëshira dhe as nga dhimbja që ke, kur shë njerëz që punojnë dhe punojnë fort dhe rënd në sektorin privat dhe në fund ditës marrin një pagë që realisht është pagë e ulët. Pagat rriten duke rritur ekonominë. Dhe ndërkohë pagat rriten edhe duke kuptuar sot sektori privat që nëse nuk e ndjek sektorin publik, të paktën sektorin publik, duke filluar që ka pagat më të ulta, do filloj të ndjej shumë shpejt humbjen e mundësive për të pasur njerëz që duan të punojnë në sektorin privat. Shifra e papunësisë është shifra e konsoliduar nga të gjitha raportet. Është shifër e raportit Bankës Botërore. Shikoni papunësinë në vitin 2013, shikoni papunësinë në vitin 2019. Dhe mos harroni që kemi vendosur si objektiv që në fund të këtij mandati të shkojmë në 11%. Dhe do bëjmë çmos që të shkojmë në 11%. Dhe kemi të mundur të shkojmë në 11%. Si duke u fokusuar në disa prioritete, por duke pasur parasysh potencialin e jashtëzakonshëm dhe punën e jashtëzakonshme që po bëhet për të futur më në fund në rrugën e realizimit disa projekte të mëdha në turizëm. Koment cilat nga Facebook. Punë skleverish me 300 mijë lekë, zoti Rama, kurse zonjat e politikanëve me këmbë përpjet në business class i pa i gjithë populli. Lulbasha ikën çdo javë në Hollandë dhe shoqja ngre këmbët në business class. Kurse ajo, Monika, vjen këtu në Londër, mbush valixhet në dyqanet më të shtrenjta, edhe ajo me këmbë përpjet në business class, ose mos janë vetëm ato. Populli ka sy dhe po vuan shumë, zoti Rama, por ti jeton në vilën e Surelit dhe nuk i shikon këto çmere që ne shohim. Fatkeqësisht jetojmë në një kohë kur se cili thot me një herë atë që i vjen, edhe koha për të menduar është shkurtuar në minimum. Koha për të dyshuar dhe për të verifikuar është shkurtuar në minimum. Dhe nuk mund presësh që të dyshojnë dhe të verifikojnë qytetarët kur vetë mediat nuk dyshojnë për atë që
kanë përpara syve në momentin e parë dhe nuk bëjnë verifikime. Pavarësisht se cila mund të jetë agjenda e tyre, po menjëherë jo vetëm ato që kanë para syve, por edhe ato që ju vjen në mend për të rritur kapacitetet toksike mbi ambientin, e lëshojnë në ajër. Vila ime në Surel. Cila vilë në Surel? Ne kemi bërë një inventar së bashku me Ministren e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale në funksion të një programi për të ndihmuar familjet që jetojnë në shtëpi që janë shëmbulltyr e mjerimit. Ja ato shtëpit që bëjnë lajm. Ja ato shtëpit që kur shfaqen në rrjetet sociale bëjnë virale. Ja ato shtëpit që i bëjnë treqerekun e komentatorëve thonë kjo është Shqipëria. Kjo është Shqipëria. Në fakt, inventari që kemi bërë tregon se këto shtëpi në të gjithë territorin e Republikës, nga Tropoja deri në Konispol, janë 1600 e pak. 1600 e pak. Po sa janë vilat, si puna e asaj Surrelit, që janë ndërtuar në Shqipëri. Dhe këtu kanë parasysh shtëpit me 2 kate, me 3 kate, me 4 kate, që kanë qenë produkti punës në pjesën më të madhe të tyre, ndërsa për ato që nuk kanë qenë produkti punës, do flasim më mbrapa. Po që kanë qenë produkti punës, janë mbi gjysmë milioni. Janë mbi gjysmë milioni. Ajo vila ime në Surrel ka një formë që e ka të ndryshme, si që jam unë ndryshëm nga të tjerët, dhe si që janë të gjithë ndryshëm nga njëri tjetëri. Por, në raport me tërsin e banesave individuale të shqiptarëve, është një banes individuale e një familje shqiptare më shumë. Dhe kaq. Dhe ndërkohë, për gjithë ata që kanë hedhur pa fund balë lidhur me këtë, mund të them vetëm kaq që shtëpia ime është e deklaruar në çdo detaj dhe me çdo faturë. Dhe unë isha shumë i lumtur nëse të gjithë bashk jetusit në hapsirën e publike të zhurmës politike do të bëjmë dakord që të bënim një sqarim shpim shpi për të ardhurat dhe për sa korespondojnë të ardhurat me produktin. Ndërkohë që për sa i përket biznes klasit, qeveria jonë e ka marrë të vendim që është ditë në parë. Nuk u thtonë në business class. Me përjashtim, kur 198 cm dhe mija duhet spostohen për te oqeanit. Për të mos dal nga avioni i paketuar bashkë me shtyllën time e kurizore që është bërë tani çështje publike. Pra, fola për turizmin, energjia, para pak ditësh dëgjova që asnjë kompani e madhe nuk ka ardhur në Shqipëri. Jo, në fakt, tani që flasim, në Shqipëri ka ardhur një kompani shumë e madhe, me cilën jemi në negociata, në sektorin e eksplorimit të naftës, që është Eni. Dhe me këtë sektor, jemi duke u marrë shumë seriozisht për të bërë një reformë thellë dhe për të krijuar mundësinë që më shumë të ardhurat nga sektori të shkojnë publikut, por kjo është një temë për takimin e ardhshëm. Po kështu në infrastrukturën rrugore. Po kështu me aeroportet, me dy aeroportet e reja që kemi në proces dhe dëshirojmë që të nisim ndërtojmë. Do të lançohet në javët që vjen
procesi për aeroportin ndërkombëtar Vlorës dhe ka shumë interes. Ka shumë interes. Dhe po kështu e kurudha që është gati për të nisur shpejti rindërtimin nga Tirana-Durrës. Por pash aty oligarkët dhe dua të ndaloj tek oligarkët sepse ka shumë rëndësi dhe përsëri lutem të oligarkët dhe njëherë dhe përsëri jemi përpara faktit. Oligarkët. Në radhë parë njëherë oligarkët janë njerëzit që përmes pushtetit ekonomik influencojnë pushtetin politik. Këta janë oligarkët, nuk janë të pasurit. Mund të jesh shumë i pasur, por si oligark. Nuk ka oligark në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Keni dëgjuar ndonjëherë fjalën oligark në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? S'ka. Po janë në Amerikë janë njerëzit më të pasur të botës. Pse? Sepse janë të pasur që zhvillojnë aktivitetin në domenin e tyre. Natyrisht bëjnë lobinjet e tyre, natyrisht përpiqen të influencojnë Kongresin apo Senatin. Por nuk kanë asnjë fuqi të drejtë për drejtë siç ka oligarku mbi vendimmarrjen e qeverisë. Tani, nëse ky do të ishte një vend ku oligarkët bëjnë ligjin, si shpjegohet kjo shifër? Shikojeni se sa i kanë paguar oligarkët buxhetit të shtetit nga viti 2005 deri viti 2013. Oligarkët buxhetit të shtetit në 4 vitet e fundit. Pa llogaritur dhe 2019-ën që përfundon së shpejti. Shikojeni tani se çfarë bëhet në 10 kompanitë kryesore. Sa i kanë paguar buxhetit të shtetit? 10 kompanitë më të mëdha. Në kohën e atyre që bërtasin sot për oligarki dhe për fitime maramëndse. 22 milion dollar, turp. 125 milion dollar i kanë paguar buxhetit të shtetit në qeverisjen tonë. Atëherë çfarë influence kanë këta njerëz mbi ne? Si shpjegohet kjo që këta që u konsiderokan pushteti real në Shqipëri që nga njerëzit më të taksuar edhe kontribokan më shumë në buxhetin e shtetit shumë herë më tepër se që kanë kontribuar më parë? Shikojni 100 kompanit më të mëdha. Shikojni 57 milion dollar i kanë paguar buxhetit e shtetit nga 2005 dhe 2013. Në 8 vjetë 57 milion. Në 4 vjet, 14-18, 390 milion që kanë shkuar në arkën e shtetit. Dhe me që këtu është një vend që gjithë merr me emra. Të na thon një emër, një emër nga këta top 10 apo top 100 që nuk e kanë njohur dhe që nuk ka bërë pjesë në top 10 apo në top 100 4 vite më parë. Oligarkët janë ata që vinë bashkë me pushtetin politik. Janë ata që vinë pa asgjë, ose me pak, dhe kthehen në simbiozë me pushtetin politik. Ndërkohë që këta që sot quhen oligarkë, pa asnjë drejt, ja çfarë raporti kanë sot me shtetin, dhe ja çfarë raporti kishin deri dje me shtetin. Dhe nga ana tjetër, flitet për aq shumë flitet sa janë infektuar edhe disa nga ne. Sepse përsëritja e përditshme e të njëjtës gënjeshtër ka gjithmonë gjas që të afektoj edhe vetë objektin apo subjektin ndaj cilit ushtrohet gënjeshtra. Kjo është botërisht e njohur. PPP-t që ne kemi bërë, janë skema për të ndihmuar, mbështetur, lehtësuar qytetarin. Kush përfiton nga PPP-ja për check-up-in? Sot që flasim, afër gjysëm milioni njerëz për këtë vit bëjnë kontrollin mjekësor baz falas. Shumë prej tyre e kanë për 3-ën herë, për 4-ën herë. Po ka gjë më të rëndësishme se sa shqiptarët të mësohen që të kontrollohen në mënyrë të rregullt. Pse?
për të kuptuar në çfarë gjendje është organizmi i tyre, për të marrë masa paraprake për një sëmundje që nesër është shumë më e kushtueshme për të trajtuar dhe shumë më e rrezikshme për trupin, dhe që Shqipëria të ketë një shtet që më në fund ka të dhëna për çfarë ndodh në organizmin e qytetarëve të vet. Ç'të thotë kjo që kaq milion e aq milion? Krijohet ideja sikur ka një thes të mbushur me lek që i jepet te dera oligarkut dhe oligarku ikën me gjithë thes. Ndërkohë që me atë thes mund të bëheshin shkolla, mund të bëheshin kopshe, është e pavërtet. Nuk ka një thes nga buxheti i shtetit që i jepet oligarkut. Ka një marrëveshje të shtetit që si përmarsi të paguaj një investim dhe të bëj një shërbim me parat e ti dhe shteti në një periudhë kohore X, t'ja shlye investimin. Dhe shka që thjeshtë, t'ja shlye investimin. Dhe në fund të marri produktin, jo vetëm e drejt për drejt mbi nga shërbimi, por edhe vetë investimin. Gjithë laboratorët e check-upit, që janë investimet të mëdha, dhe gjithë infrastruktura e check-upit, pas vitit të fundit të kësaj marrëveshje, bëhet pronë e shtetit. Dhe pastaj do të jetë qeveria që do të vendosë atë pronë, atë infrastrukturë, atë laborator, do t'i përdorë me menaxhim publik, apo do të kërkojë përsëri një menaxhim privat. Po mirë, të gjithë raportet për shërbimin mjekësor shqiptar shkruanin se nga 50.000 operacione që zhvilloheshin mesatarisht në rrugë kirurgjikale, që zhvilloheshin mesatarisht deri në vitin 2014, një pjesë jo e vogël prodhonin infeksione postoperatore, që do të thotë njerëz, nëna që pasi lindin duhet rrinë maternitet për të shëruar infeksionin. Pacientë që pasi mbaronin operacionin për një gjë, duhet vazhdojnë të rrinë në spital për të shëruar infeksionin. Kosto për familjet, kosto për spitalin. Dhe një nga burimet, ose burimi kryesor i këtyre infeksioneve, kush ishte? Ishte infrastruktura skandaloze e sterilizimit dhe mjetet e operimit. Instrumentat operator të kohës së misis shqiptaro-kineze. PPP-ja, çfarë bëri? Në bazë të marrëveshje me një sipërmarrje private, garantoi që 95.000 paketa të vinin me njëherë në Shqipëri. Dhe që sallat e operacioneve të transformoheshin në salla ku operacioni zhvillohet sipas gjitha standardeve europiane për sa i përket sterilizimit, dhe që gjithë infrastruktura e sterilizimit të vinte nga Gjermania bashkë me instrumentat. Sa është sot raporti për infeksionet postoperatore? Afër zeros. Afër zeros. Flas për infeksionet të shkaktuara nga jashtë, pra nga mjetet, nga kushtet, jo për infeksione që mund t'jenë produkt normal i procesit. Afër zeros. Kush fitoi në këtë mes? Fituan gjithë ato familje, fituan gjithë ato njerëz në nevojë për operacion, fitoi edhe shteti, sepse nuk harxhoi një shumë X parash për të mbajtur pas operacionit njerëz në spital, nuk i zuri krevatet për të tjerët, me njerëz që duhet shkojnë në shtëpi dhe që ndrojnë aty për shkak të infeksionit. Dializa, kjo është një tjetër PPP. Është një e njëjta gjë. Para të privatit për të investuar në infrastrukturë, shërbimi dhe për të mos lejuar më që njerëz nevojë për dializë të torturoheshin, të masakroheshin dhe të ktheheshin në kavje, për shkak se duhet bënin tre herë në javë rrugën drejt Tiranës, tre herë në javë, shoqëruar me një person të familjes, me tre turne, për të marrë të shërbim. Rruga e harbit është PPP. Po mirë,
Ata që e premtuan rrugën e arbrit në gjithë ato vite, pse s'e bën? Pse nuk e bën? Pse nuk e bën? Sepse nuk kishin parat për ta bërë. Nuk kishin parat. As ne nuk i kishin parat për ta bërë. Atëherë, nëse ne do ta fillonim rrugën e arbrit me parat e buxhetit, do ta duheshin 13 vjet për ta bërë. Pra do duhej që dhe një gjenerat tjetër, dibranësh, të priste rrugën dhe të vazhdonte nga shtegu i dhive. Ç'a bëm ne? Këto parat që do na duheshin për të bërë rrugën e arbit në 13 vjet, kërkuam që si për marsi, të filloj të i vendosi dhe ta bëj rrugën për 3 vjet. Pra ne për 3 vjet do kemi rrugën. Ndërkohë që parat do i paguajmë në 13. Ku është këtu thesi që merret nga buka dhe nga mjeli i popullit dhe i shkon oligarkut? Nuk ka thasti. Këto e marveshje në funksion të përshpejtimit të punës për t'ju dhënë njerëzve shërbimet. Ne nuk kemi bërë as koncesione dhe as PPP që ngarkojnë njerëzit. Se ka dhe ashtu. Ne nuk i kemi thënë njeriu që shiko, instrumentat mjekësor janë të ri, prandaj ti duhet të paguash një tarifë. Ne nuk i kemi thënë njeriu që shiko, check-up-i bëhet me mjete moderne dhe ti duhet të paguash një tarifë. Ne nuk i kemi thënë njeriu që dializën tani do e bësh afër shtëpisë dhe duhet të paguash askujt. Gjithë ato janë falas. Falas. Shërbim shëndetësor, falas. Po falas nuk do të thotë që vjen nga qielli. Kushton. Do thotë që falas e merr qytetari. Ndërsa koston e marr shteti. Tek skanerat e doganave. U vund skanerat me koncesion. U rrit tarifa e të gjithë supermarketeve. Vum skanerat ne paguani ju. Kjo është kriminale. Kjo nuk është që ti të bësh një PPP për të lehtësuar shërbimin. Kjo është që ti të bësh një PPP për ta modernizuar shërbimin, duke fituar si përbarja dhe duke humbur ai që përfiton nga ky shërbim modernizuar. Stadiumi, që është një PPP fantastike, asnjë qindar, asnjë qindar nga buxheti i shtetit. Thjesht, vënia në dispozicion e pronës, stadium, për të bërë stadium. Dhe, ja ku është për rësit e gjithve. Zgjedhja është shumë e qartë. Për të mos u zgjatur, edhe me këtë, unë mendoj që është momenti të kalojmë edhe një temë tjetër. Vetëm pak, 2 minuta. Sepse edhe kjo është bërë një leitmotiv i ullët. Dhe në fakt, po ta shikoni, është përsëritur kaq shumë, sa që të gjithë janë bërë pjesë e kësaj. Shqipëria po shpopullohet, thot ky Haxhiu. Shqipëria po shpopullohet. Të ndalojmë shpopullimin, do ndaloj ai. Të tjerë thonë po ikin njerëz. Si është e vërteta? Pa tjetër që jemi në një bot ku levizja ka një tjetër hapsire, tjetër shpejtësi. Pa tjetër që jemi në mes një kontinenti ku shumë afër nesh është epiqëndra e pasurisë së botës. Pa tjetër që një të riu që ndodhet në një fshat ku do qoftë, zgjidheni vetë, 20 vjeç, që ka këtë mrokullën këtu dhe që me një klik e ka këtu edhe Kim Kardashianin, edhe Cristiano Ronaldon, nuk është e lehtë t'i thua, shiko, që ndro këtu se do bëjmë bashkë Shqipërinë dhe mbas 35 vjetësh, ti do jesh si në Gjermani. Pa tjetër. Dhe pa tjetër që ikja e njerëzve ka brënda
edhe problemet e veta. Por kush thot se ikja e njerëzve sot nga Shqipëria, nga rajoni, nga Europa jugore lidhet me qeverisjen, nuk kupton asgjë. Ose nuk kupton asgjë, ose është i poshtër. Sepse e kupton shumë mirë, por s'di thot asgjë tjetër. Përveç se të hedh helm. Faktet e bazuara në shifrat e Eurostatit, jo në shifrat tona. Shikoni shqiptarët që ikin, shikoni dhe shqiptarët që vinë. Dhe shikoni sa shqiptar kanë ikur dhe këtu është diferenca midis atyre që ikin dhe atyre që vinë. Në 2015-ën ishte koha e krizës së madhe, kjo është 2019-a. Por u do të kalonim te një slide tjetër. Shqiptarët kthyer nga BE-ja në 4 vite, 155.000. Shikoni tani diferencën midis të ikurve dhe të ardhurve. Shikoni 2007-2012, me që flama e ikjes pas ka filluar kur erdhëm ne në qeveri. Shikoni 2013-2017, jemi minus 49% në netim nga morë para. Por, shikoni vëndet e tjera. Të gjitha ato vëndet që shikoni në kraunë e djathë, janë vëndet antare të BE-së. Shikoni Portugalinë, Portugalia është një histori suksesi sot në të gjithë BE-në për reformat ekonomike dhe për rritjen ekonomike. I ikin 50.000 njerëz në vit, kanë vënë bonus 5.800 euro për të kthyer familje, nuk kthehet njerëj. Është një trend që lidhet me nevojën për të shkuar shpejt dhe për të arritur shpejt dhe për të fituar shpejt atë që në vendin tënd nuk ke mundësi. Nuk ke mundësi. Shqiptarët kanë ikur, ikin dhe do ikin. Kanë ardhur, vinë dhe do të vinë. Dhe shqyrë që është këshu. Qa duham? Bunkerin e Veroqës? Shqyrë që është këshu. Pa tjetër që në këtë proces ka rjedhje të trurit. Pa tjetër që në këtë proces është shumë e rëndësishme që të kryon instrumenta për t'ju dhënë mundësi të kthehen. Po kush e ka bërë në bujqësi? Kush e ka bërë në bujqësi të mundur që të filloj një ndryshimi brëndshëm? Që nga malësia madhe deri në Konisport. Shkoj takoj, unë i kam takuar. Janë njerëz të kthyer nga emigracion. Pra nuk është e vërtet që në këtë fazë ka një ikje që ndryshon. Për kundrazi, nëse do të bëjmë garë me trendin më pashëm, ikja dhe ardhja, rezultantja ikjes dhe ardhjes është më pak se sa më parë. Po këtë nuk mund ta bëjmë të garë, sepse normalisht edhe ata që kanë ikur atëre kanë pasur edhe më shumë arsye për të ikur. Edhe më shumë arsye për të ikur, se Shqipëria e para 6 viteve le të hidhen përpjet të gjithë. Është e pakrahasueshme me Shqipërinë sot. Në të gjitha aspektet, nuk ka asnjë krahasim. Pavarësisht se Shqipëria sot në krahasim me atë që duhet të jetë mbas 5 vitesh nuk krahasohet. Tani, duke ardhur brenda kësaj suaze tek tema që na ka mbledhur këtu dhe që lidhet me një fenomen i cili është real e para. Nuk është fantazi, që është krimi, por që për fatkesinë e të gjithë popullit shqiptar dhe për fatkesinë e këtij vendi është kthyer në një stigëm, në një shenjë në fytyrën e Shqipërisë si rezultat i përpjekjes masive, komplet të papërgjeshme të kundërshtarëve tanë politik në gjuhë huaj. Nga ana tjetër, edhe tek krimi jemi po në ato kushte
që jemi tek shëndetësia, tek tjetra, tek tjetra, kur vjen puna tek raporti. Po shikoni vrasjet. Unë lexoj në Facebook-un tim, çdo ditë, komente, po vriten njerëzit për ditë, po vriten njerëzit për ditë, vritet njeriu rrugëve për ditë. Ku janë këta njerëz që po vriten për ditë? Ku? Ja u them unë. Janë në atmosferën e rënduar, jashtëzakonisht shumë, nga fjalët, nga lajmet, por edhe nga negativiteti i përgjithshëm i lajmit. Para dy ditësh, hapa një nga këto portalet. Edhe kishte një titull 5 policë të vrarë. 5 policë të vrarë. Natyrisht që ata nuk ishin vrarë në Shqipëri. Por të gjitha këto së bashku krijojnë një ndjesi të rëndë perceptimi. Numri i vrasjeve në Shqipëri, që ta shohin mirë të gjithë, ka ardhur me këtë trend. Pra, në kohën atyre që sot na flasin ne për vrasje e për krime, ishte mbi 100. Janë vrarë 126 veta, që i bie thuajse 1-2 ditë gjatë gjithë vitit. 1-2 ditë në vitin 2012. Sot jemi në shifër më të ulët. Ka sigurisht edhe një muaj, po jemi në shifër më të ulët. Tani të vim tek asetet e sekuestruar, sepse këtu vim tek pjesa dominante. Pra ne jemi të akuzuar. Partia e kriminel. Partia që përfaqëson krimin. Partia këtu e partia ajsa dhe brenda nesh, disa janë sugjestionuar nga kjo propagandë. Edhe brenda nesh, janë sugjestionuar nga kjo propagandë. Ne nuk jemi një familje politike e rënë nga qielli. S'kemi rënë nga qielli. Dhe as kemi mbirë nga toka në vitin 2013. Ne jemi parti politike që nga dita e parë e pluralizmit, në një Shqipëri që ka qenë shumë komplekse. Në një Shqipëri ku ka pasur një lëvizje tektonike të njerëzve, brenda dhe nga brenda jashtë. Dhe janë të panumër shqiptarët, që jashtë janë trajtuar si kafsh, sidomos vitet 90. Janë panumër ata që kanë bërë kundravajtje, janë panumër ata që kanë bërë krime, pa tjetër, të gjitha këto bashkë. Por, të bësh të rënjë nga qelli, është krejtësisht e pamoralshme. Ndërkohë që, përsëri si me oligarkët dhe me krimin, vim të faktet, shikojeni të kasetet kriminalet sekuestruara. Është shumë domethënëse. Goditja e krimit, ne këtu flasim për krimin organizuar, nuk flasim për krimin e rrugës, se ata e pam. Shqipëria sot është shumë më e sigurt se ç'ishte dje. Nuk diskutohet fare. Po ti merrnim të gjitha statistikat dhe të shikonim Shkodrën. Shkodra, edhe në ditën më të keqe të qeverisë son, nuk krahasohet fare me ditën normale të qeverisë së tyre në raport me vrasjet. Dhe këtu nuk flasim për parën 100 vjetë, flasim për 2011-2012. Dhe kështu të gjitha qytetet. Po pa tjetër që ka nevojë që ne të bëjmë shumë më tepër dhe të kemi një situatë shumë më solide. Por jemi drejt besatarës europiane. Asetet e sekuestruara, kthehe pak, lutem, asetet e sekuestruara, flasin më shumë se çdo gjë. Shikoni, 1.7 milion euro kanë sekuestruar ata nga krimi organizuar në vitin 2013. Ndërkohë që ne në këtë vit që s'ka mbaruar akoma, jemi në 87.9 milion euro. Besoj që është ndryshim drastik. Dhe këtu kam totalin. Asetet e sekuestruara, pra, për pastri parash, për antimafia, për krim të organizuar, në videt e tyre, në total, janë 33 milion euro. Sot që flasim, nga 2014, janë 267 milion euro. Kush ka luftuar krimin organizuar atëherë realisht? Ata?
Ata vim të ndjeket penale për korupcion, edhe pse si krimi organizuar dhe korupcioni mbeten për ne një prioritet të cilën dhe trajtojmë në mënyrë prioritare, pa diskutim. Por, shikoni ndjeket penale për korupcion, 2013 me 2019, dy fish ndjekje penale, se këtu bën lajm drejtu me drejt, një drejtor që shkel ligjin, një drejtor që flet në telefon, idiotësira, dhe merë dhenë, ndërkohë që thuaj se 1000 drejtor, shefa, antar komisioni është prokurimi, që sot janë në proces, në duar dhe prokurisë, nuk bëjnë lajmë, s'ke ku i merë vesh, folë sa të duash, nuk ke ku i merë vesh, sepse, lajmi i mirë, nuk është asnjëherë prioritar, dhe sepse gënjeshtra, ka shumë më tepër forcë se vërteta, e ka thënë popull. Ku gënjeshtra bën gjirin e botës, e vërteta akoma s'ka ngritur pantallona. Tani, vim tek çfarë bëhet tani? E thash më parë dhe përsërisë. Nëse do të kishim marrë vendimin pozitiv për çerrjen e negociatave, dhe këtë ja kam thënë të gjithë kolegëve kryeministra në Bashkimin Evropian, do të kishim një burim të ri energjie në opinionin publik, në mbështetjet reforma. Por nga pikpamja praktike nuk do ndryshonte asgjë dhe nuk ka ndryshuar asgjë. Dhe prandaj ne do të vazhdojmë njësoj sikur ta kishim marrë atë dreq vendimi pozitiv. Do të vazhdojmë njësoj. Dhe ndërkohë duhet që të fokusohemi tek mbyllja mandatit të dytë. Dhe të fokusohemi tek 7 prioritete, jo se të tjera do t'i lëmë pas dore, gjitha do të vazhdojnë, po tek 7 prioritete, prej cilave, publiku duhet shoh produktin final të votës së qershorit 2017. Duhet shoh produktin. Dhe këto 7 prioritete janë sipas meje. E para, një përshkallëzim i luftës kundër krimit dhe korrupsionit në një nivel të panjohur më parë në Shqipëri. Është i nevojshëm për organizmin e vendit tonë, është i domosdoshëm për ecurinë tonë të mëtejshme dhe është i etik për imazhin tonë ndërkombëtar. Dhe këto të gjitha bashkë janë të lidhura me mirëqenien, janë të lidhura me ekonomin, janë të lidhura me perspektivën. Të gjitha bashkë, nuk është që, kur them imazh, nuk është puna si do të dukemi. Problemi është që të dukemi ata që jemi, në të vërtet. E dyta, prioriteti dytë, është duke filluar nga 1 janari, i vitit tash, dhe deri në fund të 2020-s, të mbyllen të gjitha sportelet që i shërben qytetarëve, komplet. Dhe shërbimet të bëhen online. Së paku aplikimet, që t'jemi sakt, se jo çdo shërbim mund bëhet cikli online komplet. Po kjo është një temë për eventin e shërbimeve. Pra, nga 1 janari, në 1 janar, në mos gabohen, do t'jenë rreth 20% e shërbimeve që do t'jepen në online. Nuk ka nevojë fare të shkosh të qosh letra për të marrë një shërbim. Deri në qershor do të shkojmë në 67%. Dhe deri në fund vitit do të shkojmë në thuajse 100%. Kur them thuajse, e them se kam parasysh se janë disa shërbime shumë specifike që kërkojnë personin. Që do thotë që e para,
s'ka më, s'duhet ketë më kontakt midis qytetarit që shërbet, letit kush doj, i njohur, i panjohur, i pasur, i varfër, burr, grua, i moshuar, me pun, pa pun, dhe ati që shërben, dhe atyre që shërben që na e morën në fytyrën, na e morën në fytyrën, na e nxin jetën, nëpër sportelet e shërbimit. Dhe qytetari duhet të aplikoj duke depozituar vetëm dokumentat e veta individuale, jo dokumentat që jep shteti. Pra nëse për të marrë një shërbim, duhet 20 dokumenta. Vërtetim tatimesh, vërtetim këtu, vërtetim aty nga organet shtetërore. Dhe duhen 2 dokumenta individuale, po themi vërtetimi nga banka, apo vërtetim nga punëdhënësi, këto të dyja do bëj qytetari. Vetëm 2. Të gjitha tjerat, brenda shtetit, do t'i marrin ata që sot punojnë në sportele. Ata do të kthehen nga gjovënës në shërbëtor që do punojnë për të plotësuar dosjet e njerëzve dhe për t'ju dhënë atyre përgjigje. Dhe pastaj, dhënja e licencës, apo e autorizimit, apo e çfarëdo dokumenti tjetër, bëhet me komunikim siç bën sot platforma e bashkëqyrisë. Platforma e bashkëqyrisë na ka krijuar mundësinë të shikojmë me sy tan se çfarë ndryshimi të madh ka midis komunikimit online dhe komunikimit sy-në-sy. Ajo sy-në-sy që është një histori dashurie që kthehet në tmerr mes qytetarit dhe sportelistit. Mbyllja e sporteleve dhe dhënia e shërbimeve pa kontakt, si dhe dërgimi i dosjeve të plotësuara tek familja, drejt për drejt, ti aplikon online, nëse do paguar një fidhe, të vjen dosja në shtëpi, mbaroj filmin, nuk e pun fare të shkosh atë lëvizësh të bësh. Është prioriteti i dytë. Prioriteti i tretë, dhe nuk i kam radhitur sipas rëndësisë, të gjitha janë njësoj të rëndësishme, është energjia dhe infrastruktura. Kemi tani më fal punës shumë të madhe të bërë nga ministria, një paket të tërë ndryshimesh dhe investimesh që do të fillojë të lançohet qysh në javët e ardhshme. Me disa investime të mëdha në infrastrukturë dhe njëkohësisht edhe në energji. Prioriteti i katërt është regjimi i ri i vijën mbretërore. E kemi parë me sytë tanë, e kemi ndjekur gjatë gjithë këtyre viteve që vija mbretërore ju është marrë qytetarëve dhe kanë mbetur në dorën e të fortëve. Llojet të fortësh. Nuk flasim vetëm të fortë në kuptimin e njerëzve me precedent. Flasim të fortë prokuror. Sikur ta dini se sa prokuror disponojnë të drejta mbi vijën mbretërore është për të vënduar në kokë. Flasim për gjykatës. Gjykatës që bën gjykatësin në orën e punës dhe që marrin qira për mijëra metra katror plazh. Flasim për njerëz tjerë me influencë X apo Y. Po punojmë ligjin e ri siç e kemi premtuar dhe regjimi mbi vijën mbretërore do ndryshojë plotësisht. Ndërkohë që paralelisht me këtë vjen prioriteti tjetër. Prioriteti tjetër që është mbyllja e procesit të legalizimeve për shtëpit, e theksoj, jo për biznes, për shtëpit. Dhe legalizimi përfundimtar i tokës bujqësore. Dhënia fund e torturës njerëzve në Malsinë e Madhe, të njerëzve në Tropoj, të njerëzve në Kukës, të njerëzve në Tepelen, në qarkun e Gjirokastrës, të njerëzve në qarkun e Vlorës, etj. Që nuk
e njofin 7500 njerëz, nuk e njofin. Nuk e njofin, nuk e duan dhe me gjitha nuk kanë konflikte. S'kanë konflikte. Janë kthyer në tokat e të parëve, kanë dakordësi të plotë për kufirin, por me ato s'bën dot asgjë. As e shesin dot. As e zhvillojnë dot. As përfitojnë dot nga mbështetja, qoftë shtetërore, qoftë BE-s, për të gjithë zërat e granteve apo të kredive në zhvillimin rural, sepse janë pa titull pronësi. 30 vjet. Unë vetë personalisht kam 6 vjet që çdo vit bëj nuk e di sa mbledhje, si zgjidhet kjo. Dhe mbas çdo mbledhje dal më i paqartë se sa mbledhja parares. Jo po se është ligji atje, është ligje, është e vështirë, okay. Tani me sopat, kjo pritet dhe të gjitha tokat që nuk janë konflikt, brënda vitit 2021, duhet t'i japin njerëzve. Ashtu si kundër, historia legalizimeve është një histori suksesi në një aspekt dhe dëshpërimi në aspektin tjetër. Do të kemi një event veçantë për legalizimet, por parimi themelor është ky. Shtëpit në fshat, do legalizohen gjitha. Total. Shtëpit në qytet, aty ku janë të pa legalizushme për arsye që do të shpjegojmë, do të regjistrohen. Pra, me përjashtim të aksesave kombëtare, që nuk mund të ketë legalizim, nuk mund të ketë regjistrim, nuk mund të ketë asnjëherë asnjë lloj shantazhi ndaj shtetit, sepse nuk ka shans njëri që t'i marrë lek buxhetit të shtetit, të fusi dorën në xhepat e tjerëve për të mbajtur peng aksin kombëtar dhe për të marrë lek shpronësimi aty ku si takon. Ndërkohë që të gjitha të tjera shpronësohen. Po çfarë ti them unë asaj zonjës në Unaz në Re që thoshte qeveria e poshtër më dha 130 milion lek. Po sa donte zonja? Sa donte zonja? 130 milion lek. Sepse i takonte. I takonte. Tjetra që lidhet me domosdoshmërinë tonë për të pasur një produkt final konkret në mos final dhe në fund mandatit është transformimi i infrastrukturës së universitetit. Kampusi universitar duhet jetë kantier. Akademia e sigurisë e policisë së shtetit duhet jetë kantier. Akademia e artëve duhet jetë kantier. Dhe Tirana duhet ketë infrastrukturën e re universitare që tjetë njësoj si stadiumi në krahasim me rajonin. Njësoj si stadiumi. Siç sot kemi stadiumin më të bukur në rajon, të kemi kampusin universitar më të bukur në rajon. Dhe brenda mandat, nuk kanë nevojë për dorëzogje, ti ke detyrë të merresh me paktën për universitetin dhe nuk, kjo është merita ime, ti s'ke meritu. Kështu që e fundit, prioriteti i fundit, që është shumë i rëndësishëm, është Schengeni rajonal. Do të bëjmë një event veçantë për këtë. Por dua të them kaq. Kush është kundër Schengenit rajonal nuk kupton asgjë. Asgjë fare. Nuk kupton. Dhe kur them nuk kupton, nga çdo pozitë. Nga çdo pozitë, që nga pozita më nacionaliste deri tek pozita më liberale, po themi. Nuk kupton asgjë. Por një gjë është e sigurt, Schengeni rajonal. E para është një vizion dhe një këmbgulje nga ana ime, nga ana jonë, qysh në ditën e parë të procesit të Berlinit. Qysh në ditën e parë. Ka qenë i penguar deri përpara pak muajsh nga presidenti i Serbisë, me cilin unë kam bërë pafundësi debatesh dhe komunikimesh për këtë. Nuk mund të bëjmë dot. Një marrëveshje rajonale mbi tregtin. Nëse nuk bëjmë një marrëveshje rajonale mbi lëvizjen e lirë të njerëzve.
Do me thënë që do bashkohet Shqipëria me Kosovë. A, do me thënë, do hapet kufiri. Sepse marveshje e lëvizjes lirë të njerëzve do thotë që kufiri i sotëm në Shqipëri dhe Kosovës, a i kufiri që sa herë është tënë do të hapim, dhe është aty akoma, të hapet. Dhe nuk po flasë për gjithë efektet e tjera dhe të mira dhe tjera. Dhe nuk po flasë tu sepse do duhet bërë një takim të veçantë dhe do të bëjmë. Sepse kjo e forcon Kosovën dhe Shqiprinë, nuk e dobëson. Sepse kjo e vendos Kosovën në një pozicion më të favorshëm dhe me Serbinë, nuk e dobëson. Dhe sepse politika e mbylljes dhe politika e rrëfimit, e vetë rrëfimit, është politik vetë vrasëse për Kosovën. Natyrisht që gjëja më e lehtë është të bësh patriotin me pijama, të rish në shtëpi, edhe thuash me të poshtrit dhe armiqt, ne, por historia nuk shkruhet duke ndërhyrë në shtëpi edhe duke bërë patriotin me pijama. Sot ka plot që se kuptojnë, do ta kuptojnë nesër. Ne nuk jemi zgjedhur për të ndjekur ata që s'kuptojnë. Ne jemi zgjedhur për të udhëhequr. Ne nuk jemi zgjedhur që çdo gjë që bëjmë t'i pëlqejë gjithmonë shumicës. Ne jemi zgjedhur që edhe kur shumica nuk është dakord, sepse nuk i pëlqen diçka, por ama ne e shohim, t'u udhëheqim vetë asaj që shohim. Okej, tu tani është vërtet, besoj, momenti për të folur për prioritetin e parë. Prioriteti i parë që lidhet me krimin e organizuar dhe me korrupsionin. Shikoni disa dhëna. Prokuroria në 87 raste nuk ka vepruar fare ndaj personave të arrestuar nga policia si autor veprash penale të rënda. Se këtu thuhet qeveria. Edi Rama. XY, si pas radhës, ministrave. Por nëse do të shohim tablon e sotme, luftës kundër krimit dhe korrupsionit, qeveria dhe institucionet tona të varësisë janë ato që janë në paralojë, janë në gjithmonë 1, 2, 3, 10 havër para, dhe nuk luftohet dot krimi dhe korrupsioni vetëm nga një dorë, nga një palë. Duhen tre palë, duhet pushteti ekzekutiv, duhet prokuroria dhe gjykata në pushtetin gjyqësor. Shikoni rastin e pafajësisë, 360 pafajësi për persona të arrestuar dhe të akuzuar si autor veprash penale të rënda. Nuk flasim për vepra penale, flasim për vepra penale të rënda. Shikoni çka ka bërë gjykata. 63 raste dënimesh të lehta për autor krimesh të rënda për të larë gojë. Dhe 10 raste pafajësie për autor krimesh të rënda që pastaj kanë rikryer të njëjtin krim. Pra, e kanë marrë vrasin nga dera të prangosur nga policia dhe me akuzë prokurorisë dhe e kanë nxjerrë nga dera tjetër të pafajshëm me revolver në dorë që ka shkuar, ka vrarë prap. Për çfarë hërzjasin? Vetëm për para pak ditësh. Një nga eksponentët kryesor të krimit të organizuar ishte në sallën e gjyqit. Dhe policia e shtetit së bashku me prokurorinë dhe gjykata këtë rast si bëhet, kishin marrë në mbrojtje një familje të një të penduari. Pra kishte një të penduar që kishte rënë dakord që të bashkëpunonte me shtetin për procesin e këtij krimineli. Dhe nuk është e lehtë. Është një proces i gjatë. Dhe gjithë familja e tij ishte vënë në mbrojtje. Dhe shteti ishte angazhuar të mbronte këtë familje dhe që ky person i penduar të ishte në krahun e shtetit për të
Quar procesin deri në fund. Shkojnë në seancën e parë. Ç'a ndodh? Gjykatësi e liron në sallë kriminalin. Në sallë. Del, hyn me prangë dhe del me duar në xhepa. Pak muaj më parë, rasti i autorit të vrasjes katër policëve. Katër policëve. Pak javë më parë, rasti i tjetërsimit, sy për sy, të 1.500.000 metrave katëror, zonë bregdeti, pronë shteti e hipotekuar, a mund të japësh një pronë, gjukat, sikur ajo pronë atje është e lirë dhe s'ka njeri, nuk e jem dot. Ja pra, 1.500.000 metra katëror, pronë shteti, e hipotekuar, jo si që kemi ne shumë prona që janë pa hipotekë, që do arë shtet, po s'ka hipotekë. Facebook u pyetja. Në sëmë sy. Shpejt u kujtove, politika shqiptare është ka ndisur në klonë për të qeshur Europa, pavarësisht se faj kujt është. Edhe kjo është një mënyrë shumë e njohur, unë e ndesh gjithmonë, shpejt u kujtove. Tani, kur e kemi filluar ne luftën për reformën drejtësi? E kemi filluar në 2013, në programin ton politik dhe pastaj qeverisës. Sepse, kur thonë shpejt u kujtove, apo shpejt u kujtuam, apo si doni, po unë e kam fajnë, s'ka problem, harojnë që flasim këtu për mekanizma shtetëror, flasim këtu për duart e shtetit që janë të prera. Është një shtet që i ka të prera, dy duar që patojnë, që do bësh? Prokurori dhe gjykatë. Dhe reforma në drejtësi, unë nuk e di se çfarë kanë pritur njerëzit nga reforma në drejtësi, por nëse nuk arrit ta shohin dhe ta kuptojnë që ajo që po ndodh është diçka e jashtëzakonshme, atëherë ne duhet t'ju shpjegojmë. O njerëz, nuk të fut në burg qeveria, nuk të fut në burg policia, nuk të fut në burg shumica parlamentare, të fut në burg drejtësia, një sistem i tërë, dhe policia e shkret ka marrë mbi vete balt pa fund, gur pa fund, huj pa fund, lum pa fund, ndërkohë që ka kryer më mirë sa të gjithë tjerët detyrën e vet, pavarësisht se duhet bëj më mirë. Po çfarë duhet bëj policia? Kur i çon tek dera e drejtësisë dhe prokurori nuk e hap fare çështën penale. Ose kur bashkë me prokurorin shkon tek dera gjykatës dhe i taliron në sallë. Dhe ky sistem që po reformojmë nga themelët nuk reformohet në një ditë, nuk reformohet në një muaj. Duhet durim. Unë e di që durimi është malli më i shtrenjtë këtu në këtë vend me drejtë. Po çdo më thën shpejt u kujtove. Çfarë po bëjmë sot nuk e bënim dot dje. Çfarë po bëjmë sot e bëjmë sepse ky është momenti për ta bërë. Sepse tani janë krijuar kushtet që kjo të bëjë. Nuk e bëjmë dot dje. Deri dje oligarkia, sa ajo ishte oligarkia e sistemi drejtësisë dominonte çdo gjë. Të gjithë ata që sot në shumicë kanë ikur nga kanë dalë jashtë nga sistemi, ishin dominus në këtë vend dhe nuk merrin me ta fare as media, as publiku, as parlamenti, sepse ishin pushtet i pavarur. Milioner që bënin ligjin. Ndërkohë që sot jemi në fazën e çmontimit të atij sistemi dhe të ndërtimit të hapasapit të një sistemi tjetër. Tani, kush thot që këta thjesht u pushuan nga puna gabon? Vetingu nuk është për të dënuar, vetingu është për të pastruar. Për të pastruar sistemin, për të pastruar pallatin drejtësis nga llumi dhe për të vendosur pastaj aty, për të krijuar mundësinë aty të vendosen njerëzit që do të luftojnë
Dhe pastaj aty këta që dalin si të papun sot do të kthehen si të akuzuar nesër. Po, shumë dhe gjitha këto tani quhen propagandë. Domethënë, nëse ti jep shifra, është propagandë. Nëse ti jep fakte, është propagandë. Nëse ti përpiqesh të shpjegosh atë që po bën, është propagandë. Gjitha këto janë propagandë. Ndërkohë që faktet janë gënjeshtrat, janë shpifjet, janë muhabetet që fillojnë në 7 mëngjesit dhe përfundojnë në 12 natës, nga kafenet në përstudjet e televizionet, dhe që vërtiten në të gjithë botën virtuale, ku bëhet virale çdo gjë e keqe, dhe s'ka si bëhet virale asgjë e mirë, po nuk ndodh vetëm këtu, ndodh kudo. Megjithatë, ajo që sot ne duhet bëjmë, është që t'jemi të bindur se në takon ne që të bëjmë një hapë më tutje. Bëjmë një hapë më tutje me kurajo dhe me vendosëmëri. Dhe vim tek KÇK-ja. KÇK-ja është organizatë kriminale. Është një organizatë kriminale gjykatësish dhe prokurorësh që janë shërptor, bashkëpunëtor ose edhe tutor të krimit të organizuar. Janë një kancer në sistem që me fillimin e vettingut dhe me rezultatet e para të vettingut ka hyrë në fazën e vetë më agresive. Janë njerëz që e din shumë mirë që s'kanë si shans të kalojnë vetimin. Dhe prandaj, sot, po shfaqen, shumë më hapur se sa dhe i dje. Kur punonin me një ritëm më të avasht, dhe me bindjen që e kishin gjithë jetën për para, dhe që askush nuk do t'i lëvizte nga vendi. Sot, ata nuk e kanë më jetën për para në kuptimin e karierës, po kanë vetëm kohën e mbetur dhe kur dalin për para komisionit vetimit. Që e di një s'kanë si shansë. Dhe prandaj, motoj e tyre, dhe nuk është fantazi, është motoj e tyre, e thonë ata, unë e kam dëgjuar nga ata, kapëshet kapësh, këtë që këtë. Rasti i Durrësit është një rast shumë flagrant. Për fat mirë, e solli rrethanat, e solli rastësia, e solli ngjarja që në rastin e Durrësit u gjendën në një makinë. Bashkë prokurori dhe një nga eksponentët e krimit të organizuar. Dhe në bagazhin e makinës dokumentat e vjedhura të prokurorisë. Ato që për vit, për një kohë gjatë, i vendoseshim nga fronti kundër reformës drejtësi, në kurisë, Donika Prelës. Ndërkohë u gjendën në atë, tani, çfarë duhet bëjmë në këto kushte? Duhet të rinë presin vettingun e këtyre? Çfarë duhet bëjmë në këto kushte kur për shkak dhe për shkak të faktit që kriminalët kanë shpatullat e ngrota, kanë një paturpsi ekstreme, një bungesë ekstreme, si thuash, frike jo, po dhe i munges ekstreme kujdesi për të fshehur gjurmët. Që të bëjmë ne kur një kriminel shkon merë peng hipotekën e Vlorës? Merë peng hipotekën e Vlorës. Dhe policia nuk arrin dot. Nuk arrin dot veproj, për shkak se gjykata, prokuroria, nuk vepron. Thjesht, nuk vepron.
Dhe ndërkohë jemi në një vend ku gjithë ne që jemi këtu, unë që jam këtu dhe ju gjithë ju që jeni këtu në të paktën 10 ratë para, për të ardhur këtu, keni plotësuar një formular. Keni plotësuar një formular ku përtej të gjitha standardeve ndërkombëtare, ju është kërkuar që të tregoni të vërtetën që nga momenti që keni dalë nga barku i nënës. Nëse kur keni dalë nga barku i nënës, keni shkelur vjet e bardha në dalje e sipër. Është një ligj unikal, nuk e ka asnjë vend i botës. Ka mbetur në fjalorin e përditshëm si ligji i dekriminalizimit, ligji i pasërtisë figurës. Dhe kjo bëhet për gjithë ata që duan të zgjidhen apo që duan të punojnë në administratën shtetërore, publike. Po këta, si bëhet me këta? A nuk ka ardhur koha tani që këtyre njerëzve që janë dënuar për krime të rënda, që janë akuzuar për krime të rënda dhe nuk janë dënuar si rezultat i marrëdhënies me KÇK-n, apo që janë në hetim në Vendet e Bashkimit Evropian, Shtetet e Bashkuara, ose në Shqipëri, që kërkohet të deklarojnë pasurinë. Ti e shfarë. Ti kërkohet të provojnë që ato që kanë, i kanë si rezultat i punës. Pse kjo u bëka për gjithë ata që duan zgjidhen, pse kjo u bëka për gjykatësit, e për prokurorët, dhe nuk u bëka për këta, ku shenë këta? Dhe mendoj që sot kjo është urgjente. Në këtë vakum, midis drejtësisë vjetër që po shëmbet dhe drejtësisë re që po ngrihet, ku njësër institucionesh janë në proces dhe ku KÇK-ja është vënë në një veprim intensiv, ne do të ndërhym me një ligj special. Me një ligj special kundër krimit të organizuar dhe terrorizmit dhe të gjithë normën e ligjit antimafia ta kalojmë në kurriz të subjekteve të ligjit, komplet. Të tyre dhe të familjarëve të tyre. Dhe çdo kush nga këta duhet të provojë përpara gjykatës që shpin makinën, biznesin, i ka si rezultat i punës. Ky nuk është një proces penal. Ky është një proces administrativ. Dhe ndërko, KÇK-s i duhet vënë një kufi shumë i qartë. Sepse edhe te KÇK-ja sot, jemi në kushtet kur një antar i KÇK-s shkel ligjin, askush nuk vepron. Ndërkohë që duhet sqaruar ligjërisht që Këshilli i Lartë i Prokurorisë dhe Këshilli i Lartë i gjyqësorit të marrin mas për pezullimin dhe inspektimin lidur me antarin përkatës të kësaj organizate kriminale. Ndërkohë që deri në krijimin e institucionit dhe funksionin e plot të institucionit të inspektorit lartë drejtësisë, nëse ne nuk e bëjmë këtë, do bëhet nami në Shqipëri. Do bëhet nami. Do kemi çdo javë shfaqje tërbimi në shkeljet ligje. Plus kësaj, në rrasë se inspektimi vlerëson që antari i organizatës kriminale, gjukacija për prokurori, që ka shkelu ligje, është në shkelje, mbi të duhet filloj i dhe procesë.
procesi antimafia. Bara e provës aty dhe të provoj nga i buron pasuria. Për të kaluar konkretisht tek lufta me krimin organizuar, ne në 2017-ën kemi ngritur forca e ligjit. Forca e ligjit ka pasur një mision të posaçëm për të funksionuar si një strukturë e cila kishte për objekt grupet kriminale. Nuk i kam sjell këtu, sepse nuk doja që të zgjatesha me këtë pjesë dhe me shifra, por rezultatet e task force-s kanë qenë shumë pozitive. Tani ka ardhur koha që forca e ligjit kthehet në një njësi speciale me ligj dhe të jetë pjesë e strukturës së policisë shtetit, në nivelin më të lartë. Një strukturë operacionale që operon me ligjë veçantë dhe që për mision ka si fillim ekzekutimin e akteve të sekuestrimit dhe të konfiskimit, të sekuestrimit, se konfiskimi pastaj bëhet me gjykatë, të sekuestrimit preventiv të gjithë pasurive të eksponentëve të krimit organizuar. Kjo është OFL-ja. Është një grup i ngritur për më shumë se 6 muajsh, i trajnuar intensivisht për këtë ditë, dhe është gati që të fillojë operacionin. Masat do të jenë me karakter personal, me karakter pasuror dhe me karakter ekonomik. Tek masat me karakter personal, do të konsiderohen që nga ndalimi për dalë nga teritori i Republikës Shqipërisë, tek krijimi një perimetri lëvizje për një subjekt, që nuk mund të dali për shembull nga Fushkruja, nuk mund të dali për shembull nga Vlora, apo nga Shkodra, e kështu me radhë, deri tek ndalimi i pajisjes me çdo leje dhe me çdo autorizim për aktivitete me karakter fitimprurës në Republikën e Shqipërisë. Tek masat me karakter pasuror, sekuestrimi preventiv i pasurisë dhe vendosja e barrës provës mbi çdo subjekt të ligji. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që shtëpia vendoset në sekuestro preventive, nuk mund shitet, nuk mund bëhet asnjë veprim me shtëpinë. Do të thotë që makina vendoset në sekuestro preventive, do të thotë që biznesi vendoset në sekuestro preventive. Dhe subjekti ka barrën e provës. Duhet shkoj para gjykatës dhe duhet provoj që këto që ka buroj nga puna. Në rast kundërt, si produkte të krimit, ato konfiskohen. Masat me karakter ekonomik, këto subjekte përjashtohen nga çdo e drejtë për të marrë apo për të mbajtur leje, licenca, autorizime që jepen nga policia e shtetit. Këto subjekte përjashtohen nga çdo e drejtë për të përfituar fonde në të gjitha llojet e procedurave të prokurimit apo të kontratave publike, koncesione, partneritete e kështu me radhë, dhe nga çdo përfitim apo kontribut të llojit ndihmë shëndetësore, ua, hipotekat subvencionuara dhe të mbështetura nga fonde publike. Asgjë. Natyrisht që e përsëris, ky ligj është i përkohshëm dhe flasim që në harkun e kohës së veprimit të ligjit, që normalisht kufizohet me procesin e vettingut, duke konsideruar
ditën kur ka filluar procesi ligjërisht dhe kur do të bëhet ligjërisht, dhe brenda kësaj kohe mund të jetë dhe një kohë dhe më e ngushtë. Të gjitha ato subjekte do të kalojnë në këtë proces. Natyrisht që mund të ketë subjekte që mund të kenë legitimitet të pasurisë tyre, s'ka si problem. Kujt do t'i provohet që pasurinë e ka produkt të krimit, do rikthehet në burg. Për këtë pjesë. Mos harroni që antimafia italiane merë edhe pasurit e të zdekurve. Çdo pasuri e lën pas nga një eksponent i vdekur i organizatë mafioze, nuk mund të shitet, nuk mund të trashgohet. Quhet pasuri e illosur. Për këtë ligj, ne kemi punuar shumë intensivisht dhe unë dua sinqerisht që të falenderoj edhe Ministrin e Brendshëm, edhe Ministrin e Drejtësisë dhe gjithë grupin e gjyrë të punës, edhe ekspertët e huaj, ekspertët antimafisë italiane, që nga kanë ndihmuar hap pas hapi, ekspertët izraelit që nga kanë asistuar dhe do të nga asistojnë dhe në procesin e implementimit të ligjit, do të asistojnë dhe operacionin, si dhe, nga nga tjetër duhet falenderoj dhe të gjithë përfaqësuesit e Komitetit Ndërkombëtar, përfaqësuesit e organizatës strukturuar diplomatike, siç e quhen, për turpin e gjithëve ne, për turpin e gjithëve ne, jo thjesht të tijin, ai që sot vazhdon qëndron në zyrën e Presidentit të Republikës. Ajo që ai bën ndaj përfaqësuesve të vendeve partnerë në Shqipëri është jo vetëm e turpshme për të gjithë ne. Është jo vetëm në kundërshtim me Konventën e Vjenës që mbron integritetin fizik dhe dinjitetin e çdo diplomati si përgjegjësi e shtetit ku është, por është e turpshme dhe për të gjithë paraardhësit tanë që kur është shkruar kanuni i shqiptarëve, që thot shtëpia e shqiptarit është e Zotit dhe e mikut. Turp, turp, turp. Sidoqoftë, ne jemi të qartë në rrugën tonë dhe në këtë proces, nga dita e parë deri ditën e fundit, ne do të jemi 100% në një linjë me Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian, jo sepse na e kërkojnë ata, po sepse ne e bëjmë këtë për shtetëbërjen këtu dhe për gjeneratat e tjera. Sepse kjo është rruga e dur. Si që është rruga e dur, rruga e integrimit evropian, jo se në kërkojnë ata, po sepse është e vetëmja rrugë që e qonë vëndin tonë në një nivel si a i, jasaj familje që ne shikojmë me admirim nga lartë, edhe në këtë aspekt. Në çdo hap, në çdo hap që kemi bërë për reformën drejtësi, që nga dita e parë, deri tek dita e fundit, e para fundit, me antarët e gjykatës kushtetuese, ne kemi qënë 100% në një linjë me partnerët tanë. Ata nuk janë në Shqipëri, as për të qeverisur Shqipërinë, dhe as për të marrë nga Shqipëria dardha. Janë në Shqipëri për përfaqësuar vetën e tyre dhe për të garantuar interesat e tyre strategjike të lidhura me Shqipërinë. Dhe është interes strategjik i Shteteve Bashkuara në radhë parë, i Bashkimit Evropian pastaj, jo nga mbrapa po në krah me Shteteve Bashkuara, që në Shqipëri të bëhet reforma drejtësi, që në Shqipëri të pastrohet llumi nga palli i drejtësisë, që në Shqipëri KÇK-ja të marrë një goditje vdekjeprurëse, që në Shqipëri krimi organizuar të mos guxojë të dalë nga folet si në gjithë botën dhe të shfaqet në te bloku me Lamborghini, të shfaqet nëpër plazhe me pistoleta,
të shfaqet tek dera e X-it dhe Y-it dhe t'ja marrë me zor pronën bregdet. Apo të shfaqet në formën e pronarëve të rinj që janë disa pensionistë të mirë që kanë vënë vetëm emrin aty. Apo të shfaqet përballë investitorit huaj dhe kështu me radhë. Këtë kërkojnë ata, por ne këtë e bëjmë dhe do ta bëjmë sepse e kërkon e ardhmja jonë. E kërkon digniteti i secilit prej nesh dhe i kësaj force politike. Dhe për ta mbyllur, dua them se paralisht me këtë, ne do të prekim një sër ligjesh tjera. Ky do të jetë akt normativ i qeverisë që do të nënshkruhet bazuar në vendimin e qeverisë ditën e hënë. Dhe paralisht disa ligje të tjera do të preken. Agjencia e aseteve sekuestruara do të kalojë në varësinë e Ministrisë së Brendshme. Duhet të marrin ministrin ligjore për të pastruar nga oborret e komisariateve dhe nga territoret e policisë së shtetit stoqet pafund me skrapi që nga viti 97 që kanë mbetur aty. Gjoja si provë materiale, po cilave nuk u gjendet më as i zoti, dhe për cilat gjykatat dhe prokurorit i kanë lënë rrugëve, se do kemi nevojë për vend. Do kemi nevojë për vend. Mbi të gjitha. Dhe paralisht do të ngrem dhe një njësi speciale kundër korrupsionit, e cila do të jetë një njësi e përqendruar tek korrupsioni në gjithë sistemin qeverisës. Askush nga ne këtu, dhe që më pak Partia Socialiste nuk mund mbaj në kuris asnjë person që e përdor mandatin apo që përdor zyrën për përfitime nga cilat ai mund të fitoj, por humbet e gjithë familja jonë për ti. Njësia speciale kundër korrupsionit do të jetë një njësi në formën e task forces, forca e ligjit, me një përbërje nga të gjitha institucionet që janë të detyruara të luftojnë në këtë front, por që nuk janë të koordinuara me njëra tjetërën tash 30 vjet. Dhe kjo njësi do të jetë njësoj si OFL-ja, njësi që ku bashkëpunimi në teren me partnerët është pjesë. Inspektorët e Guardi Financës dhe inspektorët e thesarit amerikan do t'jen pjesë e kësa njësia. Qoftë për korupcionin shtetëror, qoftë për korupcionin në sektorin privat. Po për këtë, besoj, në duhet një shtjellim më konkret në ditët në vijim. Kjo ishte e gjitha, unë kërkoj mbështetjen pa kushte të gjithë grupit parlamentar për ligjin special dhe për paketën kundër KÇK-s. Pa kushte. Kush nuk e voton këtë paketë, është i përjashtuar nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste. Shumë faleminderit.